Ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim dhe kryeprokurori i përgjithshëm Olsian Çela janë takuar në Pogradec për të diskutuar mbi rëndësinë që kanë koordinatorët e viktimave në sistemin e drejtësisë. Kryeprokurori Çela tha se prokuroria ka mbështetjen e vazhdueshme të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndërsa koordinatorët që tashmë operojnë në të gjithë sistemin e prokurorisë shqiptare mbështeten nga misioni i OPDAT. Takimi i sotshëm ishte i fokusuar në rolin që kanë koordinatorët e viktimave në sistemin e drejtësisë në Shqipëri. Duhet dini që ky rol, le të themi, vitet e fundit është theksuar, e ka marrë një mbështetje të jashtëzakonshme nga misioni OPDAT në ambasadën e Shteteve Bashkuara të Amerikës. Aktualisht ata funksionojnë në të gjithë sistemin e prokurorisë shqiptare. Takimi u fokusua pikërisht në mbështetjen që duhet të japim forcimit të tyre të mëtejshëm, duke pasur në fokus situatën e krimeve në shoqërinë shqiptare ndaj femrave, ndaj të miturve, ndaj më të doptëve. Dhe ky takim shërbeu përveç se mbështetjes që ne do të japim vazhdimësi për koordinatorët, por dhe për të rritur ndërgjegjësimin që operatorët e sistemit drejtësisë, prokurorët dhe gjyqtarët duhet të kenë në mbështetjen e viktimave të dhunës. Kjo ndihmë do të jetë e vazhdueshme, patjetër, do të jetë në qendër të fokusit të punës sonë dhe natyrisht edhe do të kemi mbështetjen e vazhdueshme edhe të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, misionit OPDAT i cili e ka në fokus rolin e koordinatorëve. Ndërsa ambasadorja Kim tha se me kryeprokurorin Çela diskutuan edhe për rastet e krimeve zgjedhore. Siç e tha kryeprokurori Olsian Çela, ndodhem në Pogradec për të takuar me koordinatorët e viktimave që vijnë nga Korça, Elbasani dhe Pogradeci. Koordinatorët luajnë një rol të rëndësishëm për reformën në drejtësi, ndaj donim të shihnim se çfarë mund të bëjmë më shumë për t'i ndihmuar. Folëm edhe për krimet zgjedhore, për të vazhduar me ndjekjen e krimeve zgjedhore edhe në të gjitha rastet, kur ka të tilla, viktimat dhe shkelësit të marrin atë që ju takon. Folëm edhe për rëndësinë e madhe që ka mbajtja e këtij roli tek prokurorët, deklaroi nga Pogradeci ambasadorja Kim. Më herët, mëngjesin e kësaj të hënë, ambasadori amerikan Kim takoi në një vizitë kryebashkiakun e Pogradecit, Ilir Xhakolli.